Horoskop i ditor, e shtun, 27 janar 2024. Dashi, perspektivat janë të mira për këtë ditë. Së bashku me partnerin tuaj do të mendoni të bëni ndonjë çmenduri të vogël, por që do t'ju bëjë të ndiheni si mbi re. Beqarët do të dëshirojnë vetëm të argëtohen dhe nuk do t'jenë gati për lidhje. Në planin financiar duhet të menaxhoni me shumë kujdes të ardhurat tuaja. Demi. Atmosfera në çift do të jetë shumë e përshtatshme sot për të marrë vendime të rëndësishme. Do i dëgjoni me kujdes ato që ju thot zemra dhe ato që ju thot partneri juaj. Beqarët do të jenë shumë të pavendosur dhe nuk do të arrijnë dot të bëjnë një zgjedhje. Në planin financiar duhet të tregoheni shumë strikt. Binjakët. Gjatë kësaj dite do t'ju ndryshoj shumë shpesh humori juve që jeni në një lidhje dhe gjithë natet do t'ju nxirrni atij që keni në krah. Beqarët nga ana tjetër do të kenë një ditë më të bukur. Nuk do e gjejnë princin e kaltër, por miqt do t'ju bëjnë të ndiheni si në ëndër. Në planin financiar duhet të ecni me rregulla. Gaforia. Gjatë kësaj dite do të keni më shumë nevojë për qëndrueshmëri në jetën tuaj në çift. Flisni me partnerin dhe shprehini ato që mendoni. Beqarët do të fillojnë të ndjejnë shumë për një person që sapo e kanë njohur. Tregohuni të matur me veprimet. Në planin financiar, yjet do t'ju ndihmojnë të kaloni më shpejt vështirësitë. Luani. Do e lini shumë pasdore partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe asgjë nuk do të shkojë ashtu si ju e kishit menduar. Debatet dhe mosmarrëshjet nuk do të mungojnë. Beqarët do të dëshpërohen shumë sepse dikush që pëlqejnë nuk do t'ju kushtojë vëmendje. Në planin financiar do të jetë dita e favorshme për të kryer investimet e nevojshme. Virgjëresha. Ditë shumë e qëndrueshme kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të jeni dakord për gjithçka me atë që keni në krah dhe emocionet do të vinë duke u shumëfishuar. Beqarët do të kenë disa takime dhe do të gjenden në një ull kryq, pasi nuk do të dinë këtë zgjedhin. Financat duhen pasur më në vëmendje se kur më parë. Peshorja. Kontrollojeni veten tuaj sot. Nëse jeni në një lidhje, sepse po gabuat, nuk do të ketë më kthim pas. Nga ana tjetër mos u tregoni kaq shumë idealist. Beqarët duhet ta lënë më shumë Beqarët duhet ta lënë më shumë zemrën të flasë. Të ardhurat do të kenë shumë pak përmirësime. Megjithatë, kjo mund t'ju ndihmojë të kryeni dhe shpenzimet e shumë dëshiruara të fundvitit. Akrepi. Do të jeni në dispozicion të partnerit gjatë gjithë ditës dhe do të kaloni momente të mrekullueshme pranë tij. Ai do t'ju surprizojë her pas here. Beqarët do të dëshirojnë të shijojnë sa më shumë lirinë e tyre dhe nuk do të nguten të dalin në përtakime. Ekuilibri buxhetor nuk do të ketë tronditje. Shigjetari. Ata që janë në një lidhje duhet të bëjnë shumë kujdes gjatë kësaj dite. Do të jenë të shumë personat që do të mundohen t'ju bëjnë për vete dhe ju do të tundoheni. Në qoftë se ju tradhtoni partnerin, do të shkatroni me dorën tuaj atë që keni ndërtuar. Beqarët do të kenë mundësi vetëm për aventura kalimtare. Financat do të kenë tronditje. Britsjapi. Do t'jeni pasiv në jetën tuaj në çift sot dhe pa dashje do e shtyni partnerin në krahët e një tjetre. Mos u qani pastaj për asgjë. Beqarët do t'jenë magnetik dhe do të tërheqin pas vetes shumë persona. Do e kenë ata të drejtën të bëjnë zgjedhjen e duhur. Të ardhurat do të përmirësohen djeshëm. Ujori. Sot priten goxha ndryshime në jetën tuaj në çift. Rutina do të marrë fund dhe emocionet do të jenë më të mëdha se më përpara. Beqarët do të kenë takime të mrekullueshme të cilat nuk do të mund t'i anashkalojnë. Jeta e tyre ka gjasa të ndryshojë rënjësisht, ndërsa në planin financiar nuk duhet të ndërmerrni rreziqe. Peshqit. Gjatë kësaj dite ka mundësi të mendoni më shumë për punën apo për angazhimet të tjera se sa për personin që ju keni në krah. Kjo do të acaroj atmosferën në çift dhe për disa do të ketë edhe përballje të forta. Beqarët nga ana tjetër do të jenë më të vendosur se kur ta bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Në planin financiar situata do të jetë e qëndrueshme.